Ta ngreni vizë, lëkës me lip. Janë jashtëzakonisht shumë të mirë, secili e ka të vetveten, e ka charmin e vet, secili është ma i mirë se tjetri, vetëm diçka kik që kem harru me të thonë, tash janë dy persona, regjia sa po më njoftoj se dy persona nuk do të jenë pjesë e garës, fatkeqësisht ato këtu e përfundojnë karrierën e tyre, edhe këtu atëherë dy persona duhet m'ju thonë lamtumirë talentit se nuk kanë talent. Do të thotë kanë talent fara. Po, ato dy persona janë. Po, juria po regjia po komunik konfirmon një sekond. Atëherë njerëz në bazë të suksesit personave që nuk kanë arrit, domethënë me kalu fare, a din kështu, me ose kon fare të mirë në këta si. Besoj se ju nuk në ju mbet hatri asnjënit. Më vjen keq që unë duhet me thonë emrin e personit parë dhe kika personi dytë. Po. Sipas jurisë, dy persona, po unë pe tham njanin, Po, unë e tham dytin, e se kam emrin e parë. Personi i parë i cili e përfundon garën jashtëzakonisht sot, me keqardhje, është kanë shumë i mirë, kam pas shumë plusa, po nuk e don kamera. Edhe me keqardhje është Ferizajli, është Arbri. Albi. Albi, më fal. Po. Arbër, Abi, po Abi. Abi pra. Fresh. Nërsa personi i dytë që nuk, do më thonë që s'është për kamerë, që ko është më transmetu në kamerë, do më thonë që nuk e don kamera i takon këtij grupit. Sa keq më vjen, po nuk do vazhdon udhëtimin me neve. Atila. Atila, e prisja? A jo, kika, valla. Qa kishi me thonë diçka? Arbër? Une. Po? Po, kjo është opinioni ju, unë tash s'do me thonë pse jo mendoni që une nuk jam për ekran, unë s'ndolna prapë, vlla, çka unë prapë vazhdoj ato temën, filloj me projektet e mia, me zhanrin tem që e kam, talentin tem, kjo s'do me thonë, kjo është thjesht një mendim i juve, edhe S'është për mu- mendimi jonë, Arbër, më vjen keq. Po. Unë e thash, kur tha Kika fresh, unë e thash që do të na ban neve këtu këtë refresh. E këti i bane vetit tanë refresh, kështu që më vjen keq, nuk e vazhdon. Okej, faleminderit. Atila. Se i ke fit... Kika, unë këtyne djemve që e vazhdojnë, ju uroj sukses. Po më vjen mirë që këta e vazhdojnë, ama ëndrrën teme dhe qëllimet e mia unë nuk i noli. Kjo është kamera më shepë. Po, kamera më shep. Faleminderit Një kanë Kika. ma të mirë, dhe.